Para një jave u qa e shkoj në përruaj një pjesë e rrugës Borsh-Sarand, ndërtuar 5 muaj më parë me garanci për 10 vite e me kontrat mirëmbajtje nga Salillari në vlerën 14.6 milion euro. Rruga e Borshit nuk u shkatrua nga shiu, por për shkak se oligarku Pëllumb Salillari, së bashku me drejtuesit e ARSH dhe supervizorët e ministrisë Balluku, mashtruan në zbatimin e preventiv projektit duke kryer vetëm 45% të punimeve me asfaltim mbi balt, pa skarpata, pa kanale kullues ujrash e pa bazamente anësore. Ditë më parë, firma Salillari është çarë dhe rruga Skrapar-Përmet, fituar si tender pagar më 24 prill 2017 për 4 lote nga ARSH, që duhet ta përfundonte më 24 prill 2019, por pasi Pëllumb Salillari përlau 10 milion euro të para, ndërtoi vetëm 5 kilometër, për të cilat ministria Belinda Balluku I shtoi edhe 2 milion euro, sikur gjoja ARSH kishte harruar të përllogariste disa specifikime, zëra, punimesh teknike të sigurisë së rrugës. Sipas projektit, firma Salillari SHPK duhet ta ndërtonte më 24 prill 2019 aksin Skrapar-Përmet me gjatësi 20.4 km rrugë re, por ka kryer vetëm 5 km deri në zonën në rog, kthesa fshati Çepan, për shkak të cilësisë së dobët, mashtrimit teknik dhe mosbatimit të projektit. Edhe këto 5 km rrugë nga qyteti I Çorovodës deri tek fshati I Ilirmetës janë shembur një vit e gjysmë pas inaugurimit me kamera, grupe polifonike e banketë zyrtarësh të paguar nga firma Salillari. Kujtojmë dy fakte nga mashtrimet elektorale PS-LSI me këtë rrugë të lënë për gjysmë. Më 13 maj 2017 ose 45 ditë para zgjedhjeve parlamentare, Ilir Meta ende kryetar kuvendi preu shiritin e fillimit të punimeve së bashku me Pëllumb Salillarin, I shoqëruar nga deputeti Nasip Naço, kryebashkiaku Nesim Spahiu dhe ish drejtori I ARSH Dashamir Xhika. Më 5 qershor 2019 ose 25 ditë para zgjedhjeve lokale, ministra Belinda Balluku së bashku me nipin e Salillarit dhe deputetin Fadil Nasufi e Adnor Shameti preu shiritin e inaugurimit të 5 kilometrave rrugë Çorovodë-Rog, Çepan, me vlerë 12 milion euro, duke u justifikuar se 15 kilometrat e tjerë ishin vonuar për shkak të trazirave të opozitës. Tashmë, aksi I rrugës Skrapar-Përmet është zhvillisur pas një viti e gjysmë ndërtimi, ndërsa ARSH tentoi ta mbante të fshehtë, ndërsa firma Salillari nuk po shkon ta rindërtoj, pa çka se zërat brenda ARSH thonë se e ka marrë krejt fondit 42 milion euro të krejt rrugës. Fakt, pas shembjes së rrugës Borsh-Sarand, redaksia Pamfleti u drejtua me kërkesë publike SPAK-ut për të nisur hetimet, mbasi në krimin me rrugën e Borshit janë përfshirë edhe zyrtarë të lartë të shtetit, mes tyre drejtori I ARSH Ergys Verdo, por SPAK ka heshtur përveç KLSH-s që brenda ditës dërgoi grupin audituës. Ndoshta SPAK ka vendosur vetëm të shikojë se si po shembe rrugët, digat dhe urat e çndërtuara nga oligarku Pëllumb Salillari dhe pastaj të njoftoi taksapaguesit se fajin e kishte shiu dhe jo ajdutëria e Salillarit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.